Konfliktet e dhunshme në ditët tona paraqesin një dilemë morale dhe praktike për komunitetin ndërkombëtar për të ndalur gjakderdhjen dhe për të ngritur shoqëri demokratike dhe të qëndrueshme. Por cilat janë praktikat më të mira të ndërtimit të institucioneve? Asistent pedagogu i Universitetit të Miami-t, Elton Skëndaj, ka shkruar një libër mbi praktikat e ndjekura në Kosovë dhe mësimet e dala prej tyre. Ai e prezantoi librin në një diskutim në qendrën Wilson në Washington, ku ishte dhe kolegja Ardita Dunellari. Në analizën e studiuesit Elton Skëndaj, Kosova ofron një kontrast të praktikave më të mira dhe më problematike në ndërtimin e institucioneve. Ideja është të identifikohen praktikat më pozitive në mënyrën se si komuniteti ndërkombëtar angazhohet për ndërtimin e institucioneve në një shoqëri të dalë nga lufta. Libri im shikon Kosovën si një rast, po nga ana tjetër mundëson një vëzhgim më të mirë të ndërhyrjeve ndërkombëtare. Aty unë them që shumë e rëndësishme që institucionet e reja shtetërore që krijohen të mos politizohen. Në moment që ke politizim të skajshëm të administratës shtetërore, atëherë kjo administratë bëhet më e korruptuar dhe nuk e trajton individin si duhet, nuk i respekton të drejtat e tyre. Libri Krijimi i Kosovës, mbikëqyrja ndërkombëtare dhe ngritja e institucioneve etike bazohet në vëzhgime empirike dhe intervista që analizojnë punën e institucioneve të Kosovës pas përfundimit të luftës së vitit 1999. Autori arrin në përfundimin se në rastet kur ndërkombëtarët morën kontrollin e ndërtimit të institucioneve, rezultati ishte krijimi i një strukture më efikase dhe të pavarur nga presionet politike. Në Kosovë, unë vëre që është policia dhe doganat, që normalisht janë institucione shumë problematike dhe të korruptuara, që funksionojnë shumë mirë se sa administratë qendrore dhe gjykata. Autori argumenton se UNMIK-u ishte angazhuar intensivisht në zgjedhjen dhe trajnimin e kandidatëve që do të shërbenin në forcat e rendit dhe doganet e Kosovës, duke ndihmuar në mbrojtjen e këtyre strukturave nga presionet politike. Është një praktikë që ka dhënë rezultate edhe në vende të tjera përveç Kosovës, sipas autorit. Ne mund ta shikojmë këtë për shembull në Bosnjë, në rajonin Brçko, ku u parandalua politizimi institucioneve që funksionojnë më mirë. Ndërkaq në Kosovë, në dallim nga këto institucione, strukturat e tjera ku organizmat ndërkombëtar nuk ushtruan një kontroll më të drejtpërdrejt, ndjen presionin e interesave klienteliste dhe si rezultat shikohen sot nga popullata si të korruptuara dhe jo funksionale. Ai sjell si shembull problemet me sistemin e gjyqësorit. Në atë periudhë nuk ka pasur UNMIK-u nuk ka dashur të krijonte kapacitet. Gjykata e tyre thjesht është përqendruar për rastet e krimeve të luftës, që është 1% shumë e vogël. Po nga ana tjetër, por që qytetari kosovar të ketë drejtësi, duhet të presë me vite me radhë sepse gjykata nuk i merr parasysh rastet. Një debat i ndezur shoqëron angazhimin e organizmave ndërkombëtare në rindërtimin e shoqërive të dala nga lufta. Teori kontradiktore vihen në provë në këto vende, duke ndezur më tej këtë debat. Ajo që nevojitet, thot Zoti Skëndaj, është një model veprimi që përcakton funksionet e aktorëve në terren dhe parametrat kohor të angazhimit në mënyrë që rezultantja të jetë garantuar. Një zgjidhje që do t'u jepte angazhimeve ndërkombëtare në shoqëritë dala nga lufta një siguri matematikore. Për Zërin e Amerikës, Ardita Dunellari, Washington.